Një rus i tretë përballet me akuza për përfshirjen e mundshme të tij në helmimin në Salisbury në 2018, që sëmuri rënd 3 persona dhe i mori jetën një tjetri. Burimet e sigurisë besojnë se Denis Sergeev ishte komandanti në teren në sulmin me Novichok kundërish agentit të dyfisht, Sergei Skripal dhe vajzës së tij Julia. Dawn Sturges vdiq pas helmimit dhe një oficer policie u sëmur rënd. Policia po ashtu beson se i dyshuari i fundit i përket një ekipi të inteligjencës ushtarake ruse. Sergeev besohet se ka qenë antar i më i lartë i grupit nga GRU-ja ruse dhe se ka patur lidhje edhe me aktivitetet të tjera nën kopertur në Evropë. Shërbimi prokurorisë i kurorës ka autorizuar akuzat e reja, por të dyshuarit nuk mund të akuzohen zyrtarisht për sa kohë që nuk janë të arrestuar. Më 2 mars 2018, ekipi i GRU-s mbriti në Britaninë e Madhe. Dy persona me emrat Aleksandr Petrov dhe Ruslan Boshirov mbritën në aeroportin e Gatwickut, ndërkohë që policia tha më pas se emrat e tyre të vërtet ishin Anatoli Chepiga dhe Aleksandr Mishkin. I treti, Denis Sergeev, duke përdorur emrin Sergei Fedotov, kishte mbritur në Heathrow më herët atë ditë. Chepiga dhe Mishkin kishin udhëtuar drejt Salisburyt për të hedhur agentin nervor ushtarak Novichok në derën e shtëpisë së ish oficerit të GRU-s, Sergei Skripal. Ai dhe vajza e tij u sëmurën rënd, ashtu si dhe Nick Bailey, aso kohë policë. Chepiga dhe Mishkin u shfaqën në një televizion rus pasi u identifikuan në 2018-ën dhe thanë se ata kishin qenë në qytet thjesht si turist për të parë katedralen. Rusia ka mohuar gjithnjë përfshirje në këtë rast.